Një nga momentet më të sinqerta dhe më të komentuara të ditëve të fundit në shtëpinë e Big Brother Kosova ka ardhur nga Bia, e cila ka vendosur të flasë hapur për ndjenjat e saj ndaj Labit. Në një bisedë të qetë, larg tensioneve dhe debateve që shpesh dominojnë jetën në shtëpi, Bia ka treguar një anë më të ndjeshme dhe më personale të vetes, me zë të qetë dhe fjalë të menduara. Ajo i shprehu Labit pëlqimin e saj pa hezitim. I tha se i pëlqen si mashkull, se e sheh si një njeri të fortë, me sy shumë të bukur dhe me një trup që reflekton energji dhe siguri. Por ajo që e bëri këtë rrëfim edhe më domethënës ishte fakti se Bia nuk u ndal vetëm te pamja e jashtme. Ajo theksoi se inteligjenca e Labit është një nga cilësitë që e tërheq më shumë, duke treguar se për të mendja dhe karakteri kanë po aq rëndësi sa dukja. Ky moment tregoi një Bia ndryshe nga ajo që publiku është mësuar të shohë në dinamikat e përditshme të lojës. Ajo u shfaq e hapur, e drejtpërdrejtë dhe e guximshme për të shprehur ndjenjat e saj në një ambient ku çdo fjalë analizohet dhe çdo emocion gjykohet. Në një shtëpi ku shpesh mbizotërojnë strategjitë dhe përplasjet, ky rrëfim solli një frymë më njerëzore dhe më reale. Reagimi i Labit ishte i qetë dhe i matur, duke e bërë situatën edhe më të respektueshme. Pa dramatizime dhe pa premtime të nxituara. Momenti u përjetua si një shkëmbim emocionesh të sinqerta, që la hapësirë për reflektim dhe zhvillim të mëtejshëm të marrëdhënies mes tyre. Bia, përmes këtij veprimi, ka fituar simpati nga një pjesë e madhe e publikut, i cili e ka vlerësuar guximin e saj për të folur hapur për ndjenjat pa maska dhe pa lojra. Në një format si Big Brother Kosova, ku shpesh ndjenjat ngatërohen me strategjinë, ky moment u perceptua si i pastër dhe autentik. Mbetet për t'u parë nëse ky afrimitet do të kthehet në një histori më të thellë brenda shtëpisë, apo do të mbetet një pëlqim i shprehur me sinqeritet. E sigurt është se Bia, me këtë rrëfim, ka treguar se është një banor.